Ndërsa disa vatra zjarre vazhdojnë të jenë aktive prej ditësh në zonat ndryshme të vendit, Bashkimi Evropian njofton se një avion do t'i vinë në ndim Shqipërisë për shuarjen e flagëve. Në faqen zyrtare të Komisionit Evropian njoftohet se një avion ushtarak shumë funksional nga Rumania me kapacitet 6 ton ujë do të vijë në 14 gusht në vendin ton, si pjesë mbështetjes emergjente të Bashkimit Evropian për Greqinë dhe Shqipërinë. Situata më problematike është në parkun kombëtar të Prespës, në malin e That, ku prej 7 ditësh vazhdojnë të punojnë forca të zjarfikseve nga të gjitha bashkitë e qarkut Korçës dhe efektiv të forcave të armatosura. Në parkun e Prespës po punojnë vetëm forca toksore që thuajse e kanë të pamundur të përballojnë intensitetin e flakëve. Situata e vështirë është edhe në malin e Tomorit, ku mes ditën e së hënës nisi një zjarr në kurorën me Pisha, pikërisht në vendin ku pas pak ditësh nis pelegrinazhi për besimtarët Bektashinj. Flakët kanë përfshirë edhe parkun kombëtar të Alpeve në Tropoj, ndërsa po punohet për shuarjen e plot të vatrës në qafën e Kolecit. Flakët kufizohen me shkëmbin dhe sipas emergjencave nuk kanë rrezik për të përhapur. Pas punës së pandërprerë, strukturat operacionale të emergjencave civile kanë vënë në kontroll mbrëmjen e së hënës vatrat e zjarrit në bashkinë Selenicës. Një natë më parë, dy familje janë evakuar në lartësitë e Mesopotamit në Finiq, sipas rrojeve flakëve në këtë zonë.